sportisti talentuar shqiptar ndahet nga jeta në moshën 24 vjeçare. Në një moshë të re është ndarë nga jeta notari Klavio Meca në moshën 24 vjeçare. Këtë lajme ka publikuar Komuniteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, e cila me anë të një postimi në faqen e saj zyrtare në Facebook ka ngushëlluar Mecën dhe familjen e ti. Postimi i plot. Një lajm i pabesueshëm na erdhi si bombë për ndarjen nga jeta të sportistit shqiptar, Klavio Meca në moshën 24 vjeç. Nuk gjejmë fjalë për të shprehur dhimbjen e madhe. Kujtojmë që notari Klavio Meca ka pasur një sër arritjesh sportive. Ishte një djalë shkëlqyer me sjellje shembullore dhe disiplinë sportive. Ngushëllim e familjes dhe komunitetit sportiv, u prefsh në paqe kampion, tona mungosh.